Më duket absurd testimi mjekëve të cilët kanë vite punë dhe kanë kaluar kualifikimet deri edhe në grada shkencore si doktor. I këtij mendimi është kirurgu onkolog i Shkodrës Ardian Dajti, I cili shton se Ministria e Mjekësisë ka mekanizmat e vet për kualifikimin e mjekëve. Përgatitja ose rifroskimi I njohurive me mënyra të ndryshme është detyrë e çdo mjekut në mënyrë individuale. Përveç kësaj, në mënyrë të organizuar është bërë sistemi I kreditimit ku mjekët përgatitja ose fjalë vlerësimi I aftësive të mjekëve të fushave të ndryshme ose të specialiteteve të ndryshme. Kështu që në këto situata mendoj që një sistem I mirë fillt për njohuritë e mjekut kur kanë mekanizma të tjera, mua më duket I palogjikshëm. Nga ana tjetër, kirurgu Dajti shton se nëse ka mjek të cilët nuk kanë realizuar pikët kredit apo kualifikimet e nevojshme, kjo është normale, por për mjekët që I kanë kaluar këto faza, atëherë kjo procedurë nuk qëndron. Megjithatë, nëse ka një kategori mjekësh që nuk I kanë plotësuar ato kushte, për cilat janë për shkak s'ka marr kreditet ose s'ka marr mjaftueshëm kreditet, atëherë mund të ketë logjikë që të bëhet një testim. Mjek, infermier laborant, por edhe punojës të tjerë të shëndetësisë do t'i nënshtrohen për gjatë muajit shkurt testimit për shkallën e profesionalizmit. Ky testim që do të kryhet edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe Fakulteti I Mjekësisë, do të nisë fillimisht nga infermierët e QSUT dhe më pas do të vazhdojë në poliklinika dhe spitale të rrethëve.